Gazetari Artan Hoxha denoncon një fakt të rënd, se militantët e Partisë Demokratike kanë tentuar të godasin me thik 31-vjeçarin Gerçeu, i cili qëlloi me grush Sali Berishën një ditë më parë. Sipas tij, kjo ka ndodhur teksa ai po shoqërohej për nëselinë e Partisë Demokratike, pasi u dhunua nga truproja të ish-kryeministrit Sali Berisha. Së pari, personi protagonist është trajtuar në spital dhe pse i prangosur. Besoj se deri tani është dhënë motivacioni se është dëmtuar fizikisht pas sulmit, sepse nga sulmi i menjëhershëm që ju boi ishte në rrezik të madh se mund t'i merrnin jetën. E kanë hequr që aty dhe imagjinot kishte humbur jetën. E kanë tërhequr dhe gjatë kohës që e kanë sjellë teselia e PD-s. Policia nuk vinte dot aty sepse rrugët ishin të bllokuara. Dhe gjatë kohës që është lëvizur teselia ka pasur tentativa për ta goditur. Në një rast është tentuar të goditet dhe me thik nga militantët. Për fat të mirë se kanë goditur me thik, është futur në seli, është njoftuar më njëherë policia, thot Hoxha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.